Zbuten dëshkimet deri në 13 burg kushtyen karantinën 10 vjet kush sjell vdekje. PS pranon propozimet e Metës për kodin penal, por rrëzon dekretet për anti-KÇK dhe pronat. Izolimi nga Covid-19 po rënon ekonominë familjare, qytetarët ankohen se mbeten pa punë dhe të ardhurat po mbarojnë. BKT lë klientët në radhë me orë gjata, kamerat kapin momentin se si polici ndëshkon qytetarët për te kalim të orarit të lëvizjes. Pandemia sjell ndryshim rrënjësor marrëdhëniet mes mjekëve dhe pacientëve, flasin mjekët, pacienti nuk sheh më një fytyrë, por një njeri me veshje mbrojtëse. Shikues nderuar, ju përshëndes, do t'jemi bashkë për këtë edicion informativ të orës 16. Majoranca ka pranuar propozimet e presidentit Meta për zbutjen e dënimeve penale. Të gjitha ata persona që do të shkaktojnë pasoja të rënda në jetën e njerëzve të tjerë për shkak të përhapjes së koronavirusit do dënohen me nga 3 deri në 8 vite burg. Harmonia me presidentin nuk ka zgjatur për 2 dekretet e tjerë të Metës, të cilët u rrëzuan me votat e Partisë Socialiste. Me maska dhe doreza, si dhe larg njëri tjetrit, kjo ishte pamja e seancës plenare në kohë pandemie. I vetmi që nuk ishte pranuar të respektonte rregullat të shfaq kryeministri Edi Rama për të ruajtur distancimin fizik. Deputetët ishin vendosur në sallë, në lozhë dhe në plate. Pjesa tjetër Por të gjithë parlamentarëve, para se të hynin në sallën plenare, ju është matur temperatura nga autoritetet shëndetësore. Majoranca ka pranuar propozimet e presidentit Meta për ndryshimet e ashpërsimeve penale. Kryeushtetit kërkoi që shkelësit e karantinës fillimisht të gjobiten në masë administrative dhe më pas të ketë zbutje të dënimit penal. Madje nga 15 vite në propozimin fillestar të majorancës për përhapjen me dashje dhe shkaktimin e vdekjes së njëu së disa personave, parlamenti e uli këtë dënim në 8 vite. Këto masa janë vetëm për kozgjatjen e gjendjes së fatkeqësisë nga epidemia. Dhe këto masa janë për tani dhe për javët apo muajin vim. Dhe aty mbaron efekti i tyre. Ky armik i padukshëm nuk hikën siç iku Gjermani i fundit, sipas mbyslimit me 28, sipas me 29. 100 veta na mbyllin prapë brenda. Po na mbyllin prapë brenda dhe atëherë as qese s'kam. Pas akuzave të presidentit Trump ndaj OBSH-s, edhe kreu i qeverisë shqiptare ka mbajtur të njëjtin qëndrim. Edhe Organizata Botërore e Shëndetësisë është shfaqur më shumë se një herë kontradiktore me vetveten. Në një përballje që e ka gjetur jo Shqipërinë, po gjithë botën në befasi dhe që po godet GDP-n e planetit si asnjëherë më parë. Qysh ka lufta dytë botërore? Deputetët kanë votuar me fletë për 12 akte të qeverisë për situatën e pandemisë, në të cilat pritet të përfitojnë lirimin e përkohshëm 600 të përgosur. Ndërkohë u rrëzuan 2 dekretet e presidentit Meta për anti-KÇK dhe pronat, si dhe u miratua shtyrja e afatit të punës për komisionin hetimor ndaj presidentit dhe deri në fund të korrikut, edhe komisioni i posaçëm i reformës zgjedhore do të ketë mundësi të punojë deri me 30 qershor. Ekonomia e shumë familjeve po shkon drejt fundit. Qytetarët ankohen se për shkak të mbylljes së shumë sektorëve kanë mbetur pa punë dhe se të ardhurat tashmë nuk u mbulojnë dot as shpenzimet më jetike të ditës. Edhe ujin tashmë shumë prej tyre kanë zgjedhur ta pinë nga rrjeti dhe jo ta blejnë për të kursyer në maksimum. Izolimi për më shumë se një muaj për dhjetra qytetarë po sjell pasoja të rënda ekonomike. Rezervat e të ardhurave po mbarojnë dhe kjo është veçanërisht e vështirë për ata që mbeton pa punë. Shumë debet, shumë keq, ma keq s'ka më shku. Tani u mbaruan ato rezervat që kisha mbaruan, tani jam pikë të hallit. Nuk e di se si ilaçet i do ajo për zemër, tension, astmën e ka, syt duhet të operohet tani në fund të prillit. Të ardhura jemi dobet. Nuk na japin as ndihmë as gjë. Por problemi as i ndihmë s'kom marrë, jam i vetëm fare. Ata kanë ulur shpenzimet e përditshme, madje dikush thotë se edhe ujin që për arsye sigurie dikur e kishte bler, tashmë e pi nga rrjeti ujësjellësit. Një pjesë e ka zgjidhur duke vendosur filtra. Jo, nuk më le vërdis që ta ble ujin, e me ujin e shtëpisë. Me atë ujin, me atë po përdor. Unë kam filtra mrena në shtëpi edhe me atë ujë punoj, filtra. E ble ujin që të pijmë ble. E kemi edhe të pishëm, po ne ka kujtesi tash që duhet pak, e blem.
Situata bëhet më e vështirë kur mendon se masat kufizuese do të zgjasin përtej muajit prill, ndaj shumë prej qytetarëve lutin që ekonomia të hapet sa më shpejt. Që prej zgjatjes së fashës së orarit të lëvizjes ditën e hënë në rrugët e kryeqytetit shet çdo ditë më shumë qytetarë që shëtisin, ndërsa mëngjesi pothuajse është kthyer rutinës sa i përket trafikut të rënduar të automjeteve. Qytetarët duke se nuk po i trëmben më infektimit nga koronavirusi. Kjo e njëjtë ashtu si dhe ditët e para të kësaj jave, që prej zgjatjes së fashës së orarëve kanë nxjerrë në rrugë shumë qytetarë. Disa kanë dalë të marrin rrezë dielli dhe në qendër të kryeqytetit, ku në disa raste nevojitet ndërhyrja e ushtrisë për t'i larguar. Qyshherët në mëngjes, por edhe pasdite, pak para se të mbyllet orari i lëvizjes në akset kryesore të Tiranës, ka patur një fluks të lartë të automjeteve duke krijuar trafik. Edhe pse numri të ndëshkuarve po rritet çdo ditë, duket se kjo nuk po e ul numrin e shkelësve që me apo pa autorizim po kalojnë shumë orë jashtë shtëpisë. Në 24 orët e fundit, policia ka ndëshkuar 593 kombësor dhe 217 drejtues mjetësh për shkelje të qarkullimit. Mes këtyre janë dhe 6 drejtues mjetësh të arrestuar për drejtim në gjendje të dehur dhe mosbindje ndaj efektive të policisë. Masa administrative janë marrë dhe për 11 pronar lokalesh që janë gjetur të hapura në të gjithë vendin. Petrela është tashmë vatra e re e koronavirusit në Tiranë. Banorët atje thonë se janë dakord me vetë karantinimin, por detyrohen të i thyejnë masat për shkak të punëve të bujqësisë. Hashta e të prekurve me COVID-19 në Tiranë është shtrirë edhe në njësinë administrative Petrel. Banorët shprehen se mundohen të tregojnë të kujdesshëm për të ruajtur nga ky virus, megjithëse deklarojnë se tani frika u është shtuar. Kontrollet në zonat rurale nuk ka pasur ndaj banorët duke kanë ndjerë presionin e luftës ndaj koronavirusit. Mosha e tretë më së shumti tregohen të kujdesshëm duke mos dalë nga banesat e tyre. Ja mbyll, edhe ne pensionistët praktikisht më në shtëpi. Aty në Ballkan rrivni, më në shtëpi edhe. Si thonë garantin, po. Biu pasha me të shtriu mi këllë të shtriu mi diva. O bosh, një lëfare se pa ta hecë këj qikën, e që së më hecë më. Punët e fshatit të bujqësisë i detyrojnë ndonjëherë të thyen karantinën. Nuk dalim, jo. Po. Vetë me letë të hajvonet. Pa i qisë të shka. Ata tregojnë versionin e tyre për rastet pozitive me COVID-19 në këtë njësi administrative. Janë në gurë të vogël me sa di dhe unë, në gurë të vogël. E kap njësi administrative, Petrelës i kap, si komun, ish komun. Kemi ndjohë shumë që dikush ka ardhur për Italianë, e ne janë infektuar. Sheshi kryesor i Petrelës është i boshatisur, dera e Kalas është e mbyllur. Turistët nuk vinë më. Që kur ka filluar koronavirusi, gjithë punë është ashtu. Sepse klientët nuk vinë më. Ndërkohë që presin të kthehen jetës normale në Petrel, mbizotëron qetësia dhe ajri i pastër. Referuar statistikave të koronavirusit, Shqipëria ka pësuar një ngjitje me 24 raste të reja në ditën e fundit. Mes 24 të infektuarve të rinj, 6 janë pjesë e personelit mjekësor. Një 64 vjeçare ka humbur jetën mëngjesin e së enjtes, duke e çuar në 26 numrin e viktimave që nga nisja e pandemisë në vendin tonë. Ajo ishte e intubuar prej më shumë se 2 javësh. Nga rastet e reja, 12 i përkasin Shkodrës, 3 raste janë regjistruar në Tiranë, 3 në Kukës, 3 gjithashtu në Fier dhe 1 në Korçë, Kavaj dhe Mallakastër. Në total, vendi ynë numëron 518 infektuar me COVID-19. Këtë fundjavë besimtarët ortodoks kremtojnë festën e Pashkës, edhe pse këtë vit ata nuk do të marrin pjesë në kish në ditën e shenjtë, ata kanë marrë masa që andej qirinjtë dhe zbukurimet për simbolet e kësaj feste. Në radhë dhe në distancë, qytetarët thonë se do të lutem për largimin sa më parë të kësaj pandemie. Dritën e shenjtë këtë vit besimtarët ortodoks nuk do e marrin dot nga mesha e Pashkëve për në shtëpitë e tyre. Koronavirusi ka pezulluar çdo aktivitet fetar.
Këto janë pashkët më të pazakonta, shprehen ata. Me lot në sy ata luten për ditë më të mira. Na dhëm shpirti për këtë situatë, për këtë popull që po vuan, sidomos për atë krizë ekonomike që pritet të vijë. Nuk di çfarë të them shpirt. Më vjen të qaj çdo moment për këtë situatë, jemi popull i varfër. Obori i kishës ortodokse ishte i mbushur me besimtarë të cilët priten në radhë dhe me distancë për të marrë bojën dhe elementet e nevojshme për zbukurimin e vezëve të pashkëve. Nëse nuk mund të marrin flakën e shenjtë, të paktën po marrin qirinjt nga kisha. Në oborin e kishës ortodokse prej 2 ditësh janë vendosur tenda ku shërbehen besimtarëve simbolet e kësaj feste të shenjtë. Lutjet e tyre shkojnë për të gjithë shqiptarët dhe për të gjithë njerëzimin për të kaluar sa më parë këtë situatë pandemie që po merr mira jetë njerëzish. Të shpërndajmë sa më shumë dashuri tek njëri tjetri brenda familjes tonë, brenda njerëzve tanë, por gjithashtu me besimin e patundur se rilindja e Jezu Krishtit do të sjellë ndofta një të mirë për gjithë njerëzimin e për gjithë kjo e keqe do kalojë. Pavarësisht kushteve jo të përshtatshme për të festuar bashkë edhe në kish, e kuqja që simbolizon gjakun e Krishtit, veza për jetën dhe ringjalljen si dhe drita e shenjtë, do të jenë në shtëpitë e çdo besimtari ortodoks. Izolimi në shtëpi ka bërë që shumë pensionistë ndeshen me vështirësi për të paguar faturat e energjisë apo të ujit. I tillë është edhe rasti i Pëllumb Gegës, i cili ka respektuar masat, por nuk di se si të veprojë për pagesën e këtyre faturave. Vendosja e rregullave të reja në lidhje me pandeminë e koronavirusit i ka vënë në vështirësi kryefamiljarët pensionistë që duhet të paguajnë faturat e energjisë elektrike dhe ujit të pishëm. Ndërkohë që janë urdhëruar të mos dalin nga banesa, kryeministri ka deklaruar se faturat e dritave dhe të ujit duhet të paguhen në kohë. Pëllumb Gega tregon se masat i ka respektuar, por kërkon ndryshime për pensionistët, pasi u duhet të dalin nga shtëpia për të kryer pagesat. Unë duhet të kem një fashë kohe, orari, që për të paguar dritat, sepse drita do vit puna janë me kamat. Uji po gjithashtu me kamat dhe ajo. Nuk e di si do veprojnë, domethënë, po ne jemi detyruar, prandaj kërkoj një fashë orari për pensionistët, jo vetëm për mua. Edhe pse qeveria garantoi se për këtë shtresë do të shërbehen nga shteti përmes skuadrave të përbashkëta të bashkive dhe qeverisë për çiftin Gega, pushteti lokal në Tiranë nuk ka dhënë asnjë përkraje. Nga bashkia nuk në ka ardhur asnjëri, asnjë lloj të paktën të pyetën, se ata e din kush janë çifte që s'kan fëmijë, këtu që janë të ndarë domethënë me fëmijë. E din shumë mirë bashkia, por që faktikisht nuk ka trokitur njëri nder. 66 vjeçari tregon se i duhet që të marrë edhe ilaçet për bashkëshorten e tij të sëmurë. Ato që ka pas domethënë i konsumoi dhe tani ka ngel stop. Nuk ka ilaçe më. Po nuk i gjejmë dot këtu se i pat marrë nga Italia atëherë kur ishte domethënë. Por që jemi në një moment kritik domethënë për shëndetin e saj. Të moshuarit prej ditësh janë ankuar për neglizhencë nga ana e Bashkisë Tiranë, e cila nuk po kujdeset për to në ndihma me ushqime apo medikamente. Vështirësitë e qytetarëve për të marrë shërbime pranë bankës kombëtare tregtare po shtohen dita ditës. Klientët e kësaj banke u ankuan të njëjtën se vonesat në marrjen e shërbimeve po i detyrojnë që të shkelin afatin e daljes nga banesa. Pamjet filmike që sjell kronika në vazhdim tregojnë se disa prej qytetarëve janë edhe dëgjobitur nga policia teksa presin në hyrje të filialeve të BKT-s. Qytetarët po ndeshen me vështirësi për marrjen e shërbimeve pranë bankës kombëtare tregtare, ku numri i personave në radhë tashmë është 2 shifror. Klientët e bankës ankohen për vonesa në shërbime, ndërsa detyrohet të presin për më shumë se 1 orë. Po, kam pak, gati 1 orë gjysmë, që respektojmë radhën. Për tërheqjen, këto ndihmat nga shteti për personat e siguruar. Vonesat po i detyrojnë të shkelin orarin e lejuar prej 90 minutash për dalje nga banesa, duke rrezikuar nga ana tjetër të penalizohen me gjoba nga policia. Mendoj që po, sepse dhe na dohen për shpenzime personale. Kështu që detyrohemi të presim. Madje disa prej klientëve janë gjobitur pasi janë kapur nga policia, duke pritur në derën hyrëse të BKT-s.
Mes qytetarëve që presin me orë në radhë, ka edhe shtetas të huaj që kërkojnë shërbime. I tillë është edhe rasti i këtij qytetari të ardhur në Shqipëri, që ndonë se ora është 12:30 pas mesditës, duhet të pres 97 vetë të tjerë përpara tij në radhë për të marrë shërbimin në arkën e BKT-s. Tregjet janë konsideruar si vatrat rrezikshme të përhapjes së koronavirusit. Për rrjedhojt, disa janë mbyllur në të gjithë vendin, ndërsa në të tjerë po operohet me rregulla të forta. Por tregtarët ambulantë në disa rrethe ankohen se nuk po përfitojnë pagën e luftës. I mbyllur për një muaj në kuadër të masave kundër përhapjes së koronavirusit, tregu agroushqimor i Elbasanit u hap me rregulla të reja. Para se të futen, blerësit do të kalojnë në tunelin e dezinfektimit. Duhet të kemë patjetër maskat në fytyrë si dhe dorashkat, pasi për ndryshe nuk do të lejohet që të futen në brendësi të tregut agroushqimor. Tregtarët nisën punë normalisht, por ishin kritik. Sipas tyre, masat mund të ishin marrë më herët. Tregu duhet shap kjo fillim. Edhe kjo masat që ka marrë bashkia, me dezinfektimin me gjitha me këto, shumë mirë. Hapja e tregut ishte lajm i mirë edhe për blerësit, pasi çmimet aty janë më të lira. Më të lira se në lagje, për ne i dolën këtë. Çmimet tani varet nga ata, si thon këta që nga ata të mëdhenj që tregtojnë të parët. Zbatimi i rregullave të reja u inspektua nga prefekti dhe kryebashkiaku, të cilët thanë se askush nuk do të lejohet të abuzojë. Dim që ka pasur ankesa nga qytetarët për çmimet në përlagje, edhe prandaj kjo do t'i vijë edhe në ndihmë stabilizimit, por edhe qarkullimit më të mirë. Në Vlorë, tregtarët e tregut të ashtu quajtur të Orizit dolën në protest për të dytën herë. Tu jemi pa punë, kemi fëmijë pa punë. Jemi pa bukë, mordjallë. Ata kërkojnë zgjidhje për mbylljen e paralajmëruar të vendit ku tregtonin. Asnjë gjë, flyt gjumë bashkia, flyt gjumë perfekti, ne rrim rrugëve. Ne nesër dhe përshkallëzojmë zonë institucion pavajtur. Ndërsa tregtarët e tregut industrial në Durrës ankohen për pagat e luftës. Doli vendimi i dytë, na u tha që do të marrim përsëri dhe përsëri nuk po na sqaron njëri, nuk po na jep njëri gjë. Prej nisjes së masave shtrënguese kundër koronavirusit, shumë tregje në vend u mbyllën, ndërsa tregtarët në mënyrë të vazhdueshme janë ankuar për pasojat ekonomike dhe mungesën e mbështetjes. Edhe blegtorët ankohen për vështirësi për shkak të masave kufizuese kundër koronavirusit. Ata thonë se mbyllja e lokaleve që ishte tregu kryesor i ka vënë në vështirësi, ndaj kërkojnë edhe mbështetjen e qeverisë. Tonin Koleci nga Fishta e Lezhës mbashtron 200 krerë baktiku, një pjesë i ka gati për treg. Por situata e krijuar nga koronavirusi thot se ka vënë në vështirësi. Mbyllja e restoranteve dhe kufizimet e lëvizjes i kanë bllokuar shitjet. Këna lokalet të që përdorin mishin e kesit, përdorin qopshin, a kupton të që na kanë marrë këto, fakt e marrin qopshin, po këto të tjerët kanë ngel, andaj janë 60 kesa, 80 kesa atje, ku mi quhen. Sigurimi i ushqimit për baktit thot është bërë shumë i vështirë dhe i kushtueshëm, ndaj flet për rrezik falimenti në kushtet e mungesës së mbështetjes nga qeveria. Me një shteti sa marrës, vi kush me na pyet ne se a ke as ke bërëshet për ta, jetonas, nuk do me ditë kush farë kësaj pune. Si ka mos i izolohu, ku më izolu, më shku me hinë në varë gjallë, shteti do të vinë, shkuj dërë në derë, ku ka fermer, kam kartë fermerit unë. Çam duhet karta fermerit mo? Po sërti kush me më pasë ku jam gjallë, e shka donë, e shka të mungon. Fermeret me shqetësimet e Tonin Kolecit në Lezhë janë të shumt. Në ndihmë si përmarrësi Altin Prenga po i mbështet me shitjet online. Duke vënë kontakt vetë fermerin me konsumatorin për të lidhur direkt për të bërë mënyrë që të kenë çmim sa më të mirë dhe konsumatorët, po edhe fermeri mos ta shes lirë produktin. Për mi që nuk kemi implikuar në mënyrë direkte, po kemi produktet tona. Gati 50% e territorit të bashkisë së Lezhës është zonë bujqësore, çka do thotë se kriza e krijuar nga Covid-19 do të jap ndikim mjaft negativ për qindra familje që kanë si burim të ardhurash punën në këtë sektor. Kushdo që do të vendosë të vijë nga Roma në Shqipëri këtë të shtunë do t'i duhet të ketë 198 euro për paketën e fluturimit dhe akomodimin në hotel për 14 ditët e ardhshme. Kryeministri Rama njoftoi hapjen e prenotimeve për ata që do të nisen nga kryeqyteti italian Roma.
Duke nisur nga kjo ente, të gjithë shqiptarët që do të duan të riadhesohen këtë të shtunë nga Roma do të duhet të bëjmë prenotimin. Dhe për të bërë të mundur kthimin në shtëpi, çdo shqiptari do t'i duhet të ketë 198 euro, ku përfshihet 100 euro fluturimi dhe 7 euro në ditë për ushqim në 14 ditët e qëndrimit në karantinë. Kreu i qeverisë bëri me dije paketën nga e cila qeveria financon 14 euro në ditë për akomodimin. Sot hapen prenotimet për fluturimet e riadhesimit që nisin të shtunën nga Roma. Paketa do të jetë 100 euro për fluturimin që do të paguen nga personi dhe 21 euro në ditë për akomodimin 14 ditor në hotel, prej të cilave 14 euro do të mbulohen nga qeveria për fjetjen dhe shërbimin me standardet anti-Covid-19, ndërsa vetëm 7 euro do të paguen nga personi për ushqimin. Nëse pagesa për hotelin do të jetë fikse për të gjithë, pra 7 euro në ditë, që do të thotë 98 euro për 14 ditë qëndrimi, fluturimi do të variojë në varësi të destinacionit. Çmimi i biletës do të variojë sipas destinacioneve, ndërsa pagesa e hotelit karantinë do të jetë fikse për të gjithë natyrisht. Shumë shtetas shqiptar kanë kërkuar ndihmë për të kthyer në dhe, pasi e kanë të pamundur që të përballojnë jetesën me financat e tyre në shtetin ku kanë mbetur bllokuar. Madje ka nga ata të cilët po kalojnë ditët e netët jashtë, pasi edhe kursimet që kishin i kanë shpenzuar. Disa ditë më parë, një situatë ngjashme ndodhi edhe në pikat e kalimit me Greqinë, ku shqiptarët u lejuan të hyjnë vetëm pasi një shoqat mori përsipër pagesën e kohës së karantinimit. Jeta nuk e qenë e drejtë me aktoren tashmë 85 vjeçare të teatrit Durrësit, Afërdita Beari, e cila mbahet mend për rolin e saj në filmin Tana. Në këtë kohë pandemie dhe izolimi, ajo ka mbetur e vetme dhe mbjeton vetëm me 15.000 lekë pension, gjysmën e të cilit ja jep një gruaje që i shërben. Kjo marrë për gazetari. Kjo është Afërdita Behari, sot 85 vjeç. Në rinin e saj ka qenë një aktore premtuese. Ka luajtur në filmin e parë shqiptar Tana dhe në skenën e teatrit Aleksandër Mojsiu në Durrës, por dramat e shoqëruan në jetë. Regjimi komunist e goditi pasi një vllau arrestuar për çështje politike. Unë ka pas një vllau burg politik, edhe më hoqën vetëm për biografi. Po u vendosa pasaj me dëshirën teme, se nuk dosha të largoshe nga teatri, pranova të punojsha garderobjere. Por teksa i mbjetoi përsekutimit në komunizëm, po vuan harresën në demokraci. Sot po jeton e vetme dhe në kushte të vështira në lagjen 7 të Durrësit. Thot se askush nuk është kujtuar për të dhe në kohën e pandemisë së Covid-19. Kur s'ke fëmijën tate, që të kujt i kërkojshe? Asnjë nim, s'ka ardhur njëri vin këto të kishës, qeveria na vedor në animon. Ja si që shek. Teksa vetë dërgjet në shtrat për shkak të problemeve shëndetësore me pensionin 15.000 lekë, gjysmën ja jep një gruaje që i shërben e gatuan, ndërsa me pjesën e mbetur duhet të mbyll muajin. Fëmijët kanë kërkuar ndihmën në emër të saj, por si zgjidhje thonë se u kanë treguar aplikacionet online. I kam shkuar te bashkia bile se jam ku për këtë. Ata thotë aplikon online, ne semi për online dhe ne s'dim online. Si banor e lagjes, komuna duhet i di banorët sa vjeç është kjo. E dinë një. 85 vjetë, si më shmi quj kuti 2 muaj. Ndaj fëmijët e aktores Behari bën këtë thirrje për autoritetet që në këto ditë të luftës me koronavirusin të mos ketë harruar. Rituale